ftoj të gjithë qytetarët të në bashkangjiten në protestën që do të mbahet të premten nga ora 2, do të mbahet të premten nga hapësirat ku gjendet spitali modular. Kjo shprehje e mlefin ton nuk duam ta shfrytëzojnë nga asnjë subjekt politik dhe për politik vërfitime. Kështu që edhe njerit, njëftëm kretë qytetarët e Tetovës, në bashkangjite në protesta, shkat të organizëm ne si familjar, pa prapavi politike. Nuk duam politika të fshirë, tu? Si ndihem ne si familjar, ndihem si me në vra dhe neve, me në mbitë dhe neve nere, se drejtësi këto nuk ka. I kemi cek dhe mi vinë dhe këtë familjar, se nuk ka drejtësi këtu. E kemi ditë se janë të akuzom ose kajnë një përgjithsi të madhe, dikush mana një shtetë, pa ato e kanë një shef shteti, këto edhe ne, si ne të kënashtë, asesim për.